Kjo është nxënës si jamë e suksesshme në Kosovë. Lyra Purini është vetëm një nga mbi 22.000 maturantët që në tesën e maturës i mblodhi 95 pikë. Për vajzën nga Gjakova, rezultati fillimisht ishte i pabesueshëm. Nuk kom prit hiç me marr më shumë tipikën në Kosovë dhe nuk kom shku në shkollë me kështë pikë vetë, kur mi ka ndërgu nuk e kom besush hiç. Por, kur u bin që është shambull suksesi në vend, u lumturua shumë. Megjithatë, pranon se kishte edhe pyetje të vështira për të. Ndjenja e mirë edhe motiv shumë i madh për mua. Matematikë kanë qenë pak më vështirë, gjuhëshqipe dhe gjuhë angleze mendoj që kanë qenë shumë më lehtë dhe më të logjikshme për mua. Kjo që tash ka vendosur të regjistrohet në Fakultetin Juridik, të mërkurën u prit nga drejtoresha arsimit, Eranda Kumnova Baqi, e ku ju tha se është krenaria Gjakovës. Për ne është krenari që nxënësia jonë është e para në Kosovë, cila ka marrë pikët më të mëdha në testin e matures, por besoj që duhet të krenohen edhe qytetet tjera që kemi një nxënëse të tillë. Nxënësit së dalluar e para arsimit i premtojnë mbështetje. Ndihma e parë jona mund të jetë bursa për studentët, të cilët mund t'ja ndajnë me krenari.